Dhe vazhdim edhe Rrëq, Slovenia, special përshëndet Mensurin, Vlaun, Albertin. Po njështu përshëndet edhe Shoshnin, Blendin, Ardin, Arjanin, Vezirin, Donisin, Omerin, Denisin, Florianin, Seferin. Të gjithë pranin shumëron të ispëni martim sa matë mirë do të vazhdoj një të lava special për Rrëq, Slovenia. Ojtë kuri mush një prerejën Ojtë jama lise tjete Ojtë jama lise tjete O shumiri ojtë prerejën Ojtë kone do kuri pete Ojtë kuri pete zinje O te këtë do hajti prerejsh, hajti janë i sotë të qëtë, o në mirë të të imë shoqinien. O me bullën e do hajti prerejsh, i do hajti a bashja bëjo shëtë. I përë mësuri përë e këmëdhëllë, O
Ich kann dein Teil noch ein Tanigian und verhandelt kann die Fähigkeit.
Watu na kalim hajti bre reç Wat perişan çniye de vjetër Wat veç me fit më ka hajta më dëgën Wat në sante veç me pojate Wat dike me do hajt me su E bëllë hajtë me nësura Në ku e përta më hajtë e hej O hajtë për dhe mëna njën E të vriti hipe për shkrobo dhe hej O ka taj kala hajtë i prereq I këna i mani përti Wahme ta kaide tia ta haide yuk ni kadrushi Wahid raho be zaliya rejisma be dia zohay kande de oya kushto dan Wa miri ta kai ma haide shojigen Wa ma son be de jme ba de Këtë me do hajti brendeti I këtë i më merin Pa për i të nisin Pa i të rionin Pa për i dhe zirë të kulojdej Lama hajti të njës E të rionin Pa për i se ferin hajta ma nëbën Hajtin e të ndiri shashidia Lama hajti prereq Vahreqis më meni Hajt ju
bëjmë buha përte Po buha për t'i kari shije O ju këpru këndru shi o hajt të vazhë O hajt për i shoqni dhe vjetër I mëson të bëq me që jetë dhe